Fondacioni Rapush Xhaferi apo Piramida e Muçarrakut. Fenomeni i njohur ndryshe si firmat piramidale, u rikthye fuqishëm këtë verë të vitit 2014. Zanafila është po ajo, muzeqeja e njerëzve të urtë dhe e fushave plot bollëk. Ndryshe nga Rapush Xhaferi i 1995-s, me kostum gri, altorpalant në dorë, dreka e darka ku vërtiteshin parate kuqe, Letian Muçarraku i 2014-s mban veshur më së shumti kostum të bardh, e pozicion domethënës pran makinave më të shtrenjta që i dalin përpara, deri tek Benci me targa 111 i kryetarit të Bashkisë së Tiranës. A një report i gjeti fotot e supermashtruesit siç e etiketon policia dhe prokuroria në profilin falë si kishte krijuar në Facebook. Nën emrin Albano Shehu, Lidiani ka qenë aktiv në këtë faqe, duke postuar foto në ambiente luksoze e duke marrë mjaft pëlqime dhe komente. Ky person pra ka filluar mashtrimin fillimisht fare i vetëm dhe e ka filluar me studentët, cilët studentët kishin nevojë për para dhe ju ofronte vetë, doni para, keni nevojë për para se ju japun. Dhe çfarë bënte? Ndërtonte, i merrte, i çonte në bankë, ju hapte një llogari bankare dhe në këtë kohë ju jepte 50.000 lekë vjetra, sistemi 100.000 lekë vjetra, ju jepte me llogari bankare. I turbullonte edhe nga padia juridike e tyre. Dhe i detyron të bënin një akt material që un Ledian Muçarraku mi ka depozituar lekët në bankë, këtë sasi lekësh dhe un ja kam kthyer po nëpërmjet bankës. Dhe tani tutje s'kemi më detyrim. Realisht ai ja kishte dhënë dorë para dhe nëpërmjet bankës. Dhe tani me këtë kopje të deklaratës notariale dhe me një kopje të printuar të gjendjes llogarisë bankare, i padiste për mashtrim që i kishin mashtruar, pra kishin marrë lekët dhe s'ja kishin kthyer. Ata kishin thënë para notarit ja kanë kthyer në bankë, por realisht nuk e kishin kthyer. Sepse lekët ishin marrë kesh. Dhe i kishin marrë kesh, dhe ndërkohë ju bënte paditë rreme, po paditë rreme edhe për kërcënim, për fyrje edhe për paditë civile, për mashtrim, pra që i kishin mashtruar dhe civile për të përfituar dëmin material plus interesa. Pastaj gradualisht ky filloi ta zhvilloi këtë aktivitet me biznesmen duke siguruar këtë akte notariale, ai filloi të fusi në lojë të gjithë njerëzit interesuar që për të marrë para me interes. Por kush është i riu që riktheu kujtime të hidhura të mashtrimeve me lek? Që kulmua në vitin 1997, dhe cila është zanafila e mashtrimeve të tij. Udhëtojmë drejt banesës ku është rritur 29 vjeçari, i akuzuar se ka mashtruar me shumë amaramënd se parash jo pak, por 900 persona, mes tyre dhe 30 njerëz të biznesit. Fshati Gryk, i komunës Sema në Fier, zjen këtë ditë nga lajmi spektakolar. Lajm që shkaktoi dhe habi humoristike në kryeqytet, por jo tek bashkëshatarët e Ledian Muçarrakut në Gryk. Skema e mashtrimit nisi këtu, rreth 6 vite më parë, me shuma të vogla parash. Tre kanë qenë format e skemës piramidale të përdorura nga Ledian Muçarraku në fshatin e origjinës. Huadhënia e një shume të caktuar me interes mbi 20%, marrja e parave me ofertën e shumë fishimi deri në 3 herë, presion psikologjik, me denoncimet e rreme në polici dhe viktimat paguani në vazhdimsi. Kjo është banesa e varfër e babait Ledian Muçarrakut, Nasi Muçarraku. Është njeriu që në rinin e tij, bashkë me bashkëshorten e parë që nuk jeton më, nuk mundi të kishte fëmijë. Në jetimoren e Vlorës, Nasi Muçarraku birsoi Ledianin dhe rriti me shumë dashuri. Dashuria është ndërruar sot në zhgënjim e depresion. Edhe pse në profilin e tij në Facebook, Lediani vet e ka patur me rak ta trajtoj mirë foton e prindërve që nje. I moshuar i Nasi Muçarraku, shfaqet i lënduar. Fjalët në fshat nuk kanë të sosur. Prezenca e gazetarëve shton edhe më shumë kureshtin për disa, e mblefin për të tjerët. Njerka e dytë e Ledianit shfaqi irritim, nuk e dim nëse e kam ne apo banorët pas nesh që dëgjojnë gjithë kërshëri. Ai përgjigjet vetë është i madh. Ashtu ku ka bërë shkollën e lartë në Vlora, në Tirana, nuk e di çu ka bërë. Ai më shumë rrinë në Vlorë. Ja që nuk e prisin ata çka. Kushdo që tjetër dhe ne ishim vetë në vendin e tyre prapë. Më tej takojmë këtë zonjë, Kristina Hëna. Djali i saj sot emigrant në Greqi është një nga të parët e mashtruar nga Muçarraku nëpërmjet formës së marrjes së parave me ofertën për t'ia shlyer tre fish. Ka 1 milion lekë te çuni im ai. Po çuni im tha e kam për vllata, me që vajta në Greqi tha, nuk ja kërkoj më. Zere se ushim, po bën ja 3 vjet. Kishte sikur do fitonte djali im. E kishte përfitime.
e djalim do përfiton dhe nga 1 milion do miste 2 milion. E besuat ju? Po, kur e tha djali, kur i ku ngreqin, mama këshu këshuta, shikojnë që ka të ledin ta, se kam sa para të madhe unë ta, edhe shikojnë moja mërë ti tha. Ndërsa Florika Kuqi është nëna e studentit Petrit Kuqi, një tjetër i ri i mashtruar e mbajtur në presion për 3 vite rresht nga 29 vjeçari, në formën e huadhënjes, është përdorur edhe kolaterali i shtëpisë. Djali im i ka marrë, sa zgjati këmë obet, i ka marrë 8.000 lek. Ja ka dhënë? Ja ka jipte sa quni, ja jipim neve pa lek shu atje, a i mblisa, a i jipte atje, pa ditu në gjenë. Me jipim neve, jipim për shkobën, i ropën, nge, a i amit, a i jipte atje. E mba një shetë, të dokumentat, logari bankare, to, kam qupë në seman, atje i kishe fshevur atje të tëra. Qatë bende, qatë bende, i mbandet fsheta. Njëherë, pastroj qupë e ime atje pastronde, i gjedi këto dokumentat, edhe i pa, më fa biti, që janë to? Edhe i tha Petritit, që ne këto dokumenta, i tregoj pasaj. Shuk shu ma berje e i ledion, ledi tha, 2.400.000, i ka që bëm gjyqim, 2.400.000. A i ka, a i koci vetëm si ka berë këto, se kur jo i falsifikon të gjdo gjë, me firma, me të tjitha këto. Në një tjetër rast, 29 vjeçari ka përdorur edhe policin, takojmë në fshat Elvira Priftin. Djali i saj, Fatmir Prifti, mori fillimisht një shumë prej 100.000 lekësh të vjetra, por që në javët në vijim, shumat e detyrueshme për t'ia kthyer muçarakut vetëm shtoheshin. Le djoni i vte 100.000 lek, 100 që në vend 1 milion. E kupton? Tash se si i bën ai janë punë të tija, se si i bën ai. Prandaj këtu duhet që të shikohet drejt kjo, si i bën ai këto që ka mashtruar gjithë ta njerëz. Më mbas se hodhin gjyq ky, çuni im tash vinte në gjyq gjithmonë me këtë për të gjendur të drejtën. Të drejtën ata më dënuan me 3 muaj burg. Çuni nuk është në burg. Do kanë dënuar se ka hedhur apel në Vlorë. 100 mishë, bëhet 1 milion, 100 mishën e bëri 300.000 një herë, se e bënde me shtesë me 20%, me si do ndajimi i fjalë, për interes tia. E bëri 300, nga 300 e qoj 900, 900 ja dhanë, ja dha qëri 900.000, e kupto? Ndenjë një 2 vjetë, pas taj dërgonë të më kanë rrahun, më kanë kërcenuar, po jo vetëm djalin tim, gjithë zonën që ke këteja. Pa le andi se di, se sa, do këtë mashtrua. Për mua që shikoj pas hekrave, e ti tishe të thashe një në vendin tim, nuk dua të qaj me, po zemrën e kam. Po të më kuptosh, qa kanë berë këta, qysh e kanë lenë këta, gjuna, ka shkatrua gjitha dhe njës. Mire me, unë qëni kam student, edhe vim puna ishte shumë i shqetsur dhe, kushdo që tjetë është i shqetsua. Pikpyetje e madhe tani më, nëse një piramidë financiare arrin ta krijojë vetëm një individ me këto karakteristika. Gjendemi në zemër të qytetit të Fierit. Rruga quhet Todi Shkurta, siç e shihni pas shpatullave të mia, këtu janë të vendosura të gjithë zyrat dhe lokalet e notarëve dhe të avokatëve, të cilët punojnë në qytetin e Fierit. Është rruga në fakt në zemër të qytetit të Fierit, të cilën përshkruante çdo ditë edhe Ledian Muçaraku, personi i akuzuar, i njohur tashmë si super mashtruesi i rrethit të Fierit. Mendohet në fakt se aktet notariale ai i shkruante pikërisht në këtë zonë. Keni bërë apo jo akt notarial me Ledian? Absolutisht, po të kisha bërë. Kurini ka bërë, këto goca të tëra andej kanë bërë, gjitha, si që ke akt. Unë bile kam patur dhe ashtu me të, prandaj nuk vajta dhe në mbrojtje, prandaj mos priti intervistën e unë. Te ku s'ka ardhur absolutisht asnjëherë sepse kisha dëgjuar kështu dhe nuk e kam pranuar asnjëherë. Ku ka shkuar? Ka shkuar këtu tek të tjerë? Nuk e di unë, pse ku ka shkuar? U dëgjova në televizion që ai ka bërë 10 noter. Po këtu tek unë absolutisht s'ka. Si fytyrë po ta shoh, edhe mund ta njoh. Këtu personalisht në zyrën time nuk ka ardhur. Për kryon dhe një deklarante reale ose në kontrat u adhënje. Më duket pak si tepër e sofistikuar për të qenë e vërtetë. Në thëmë drejtën, ata që kanë hetuar, që kanë marrë përsipër për të zbuluar si veprim tillë, edhe ata mund thonë diçka të vërtetë. Nëse edhe në qose do vim për kontrol të zyrën e reale,
Noteri ka për detyrë të shërbej kujdo. Kështu që në qoftë se janë paraqitur palët, kanë firmuar ose deklaratë reale ose një kontratë udhënie, nuk shoh asnjë gjë të keqe. Mjafton që vullneti palët të qenë i lirë para noterit. Po këtu gjendet edhe zyra avokatit Claudio Dhima. Ky i fundit e mbrojti gjatë seancës ku dha masa e sigurisë arrest në Burg ndaj 29 vjeçarit. Studiuar dhe rast tipik i veçantë drejtani, sepse ne jemi përballur me skema mashtrimi nga më të gjithë, me firmat piramidale dhe me mashtrime nga më të ndryshmet. Pra po kjo ka punuar, ka vënë lojë noterët, prokurorët, gjyqtarët, çështet penale, pra ka futur, ka bërë një mekanizëm që megjithëse ka shfrytëzuar, themi gjithmonë dhe pa njohurinë ose pa dijen juridike të individëve apo të bizneseve. Me këto deklarata notariale, me këto paditje hapte, ai shfrytëzonte për të mashtruar persona të tjerë. Ndërkohë, të gjithë personat e interesuar për para, ai i kërkonte dhe klientët e tjerë, na siguroni klientë sepse thoshte është rifjalë unë do t'ju jap, unë kam para sa të doni sepse punoj për llogaritë personave që s'po jau them emrat. Hiqej sikur ishte pas një grupi kriminal, shpeshherë përdorte në emër të një biznesi, por realisht nuk kishte lidhje me. Po duke përdorur këtë skem, njerëzit binin dhe viktimë sepse mos jemi pjesë e pastrimit të parave dhe ne mos futemi në këtë lojra dhe shumica po thuajse se kanë denoncuar fare ose fare pak. Ka nga individ të thjesht, persona fizik, subjekte me emër dhe me reputacion ndërtimi, për momentet caktuar mund të kenë nevojë për para dhe kanë pasur nevojë për para që kanë bërë tek Ledjani, pra janë të gjitha kategoritë, dhe nga bizneset e thjeshta, nga persona individ, nga persona fizik dhe deri në biznese shumë të mëdha dhe shumë të fuqishme. Se ideja i ka lindur nga fundi i vitit 2007 për këtë skemë, që në kohën kur ka punuar kamarier në pranë gjykatës në Vlorë. Në kohën e studimit dhe që kur ka qenë student ka patur një precedent kriminal për mashtrim të tillë. Ledjani frekuentonte baret mira luksoze dhe me emër në Tiranë, sidomos në 21 dhjetori tek Muslim Shyri. Dhe në ai këto lokale i shfrytëzonte edhe për të gjetur klient, për të thithur klient, për të shpalosur vendarinë e tij. Dhe një formë ishte edhe për shembull, nëse arrite një biznesmen të kërkonte, kishte rënë në Gratskën e tij, merrte në telefon, për shembull, i thoshte që hajde më takon tek ky bar, takohemi, po të lutem merr makinën më të mirë, se kështu duhet, na duhet. Dhe ai shkonte me makinën më të mirë, për shembull, pasi ulesh tavolinë me të, merrte këto të mashtruarit e tjerë dhe u thoshte tani mua më erdhi bosi, ndërkohë që ky ishte vetë një nga ato viktimat, i thoshte po mos ulni tavolinën time, të lutem ulni tavolinën tjetër, se sa të mbarojmë atë të flasim dhe ju do merrni paratë. Pra e përdorte edhe këtë një skem në realizimin e rendarisë tij dhe në këtë mënyrë i fuste të gjithë në vorbullin e të mashtruarit. Shuma e thithur nga piramida e Muçarrakut arriti në 800.000 euro. Destinacioni final i këtyre parave ende nuk dihet. Mes të mashtruarve të fundit janë biznesmen ndërtimi, tregtar, administrator kompanish. Të gjithë të rënë në kurthin e supermashtruesit Muçarraku. Aksioni për arrestimin e të cilit në Tiranë, policia e quajti Gravata e Zezë.